Pak javë pas dasmës, Sali Berisha flet për Arminën, erdhi në shtëpinë tonë si vajza jonë e dytë. Dasma e Armina me Vlani dhe shkëllëzim Berishës po vazhdon të komentohet akoma dhe po cilësohet si dasma e vitit 2022. Pa dyshim dërë më të emocionuarit kanë qenë ish kryeministri Sali Berisha dhe i cili voli disa javë pas dasmës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dasma është një moment gëzimi shumë i veçantë, është ceremonia e jetës së njeriu me të cilin mbi të gjitha ndan gëzimin edhe me të gjithë të tjerët. Ishte një dasmë ku Shkëlzeni dhe Armina ndan gëzimin me të gjithë të ftuarit. Megjithëse nuk kishin ngarkuar asnjë detyrë, u isha më i lehtësuar aty pasi ata kanë pasur shumë ngarkesë në përgatitjen e saj. Po kishin bërë një punë të shkëlqyer, i përqafoi. Ndërkohë dha një vlerësim edhe për nusen e tij. Armina erdhi në shtëpinë tonë si vajza jonë e dytë. I ka të gjithë dashurinë dhe respektin tonë, ka thënë ndër të tjera ish kryeministri Sali Berisha. Thank you.